A mos doshta kjo shoqëri vazhdon të bubrojë dhe prandaj si bën nuk ka efektin shok të korrupsionit dhe të këtyre skandaleve? Kjo është pyetja. Është e vërtetë kjo, por pse bubron? Bubron sepse ka disa elemente. Një e para, nuk beson tek liria, tek nuk beson tek kolektivja, nuk beson tek e përbashkëta. Ne jemi mësuar, më thënë, ne vim nga një regjim ku u provua atomizimi i shoqërisë, pra individi izolohej nga tjetri dhe shifte si kërcënim tjetri. Tjetri fuste në burg, denonconte, tjetri mund të ishte sigurims. Dhe nga ana tjetër e përbashkëta ishte kolektivja socialiste, e cila ti angazhoheshe me dhunë, ti të nxirrni mëngjes të dielën dhe thonë pastroje lagje. Dhe sot ne hedhim plerat nga penxhera sepse kemi këtë lloj. Tash ne nuk besojmë tek e përbashkëta publike. Pa, dyta, të përdalë tek tjetra, ka një gjë që ka një debat midis Marksit dhe disa autorëve të tjerë që Marksi thotë që duke u varfëruar njerëz do fillojnë të ngrihen, të reagojnë. Jo, thënë autorët janë më të vonë, sa më shumë varfëron njerëz, aq më të pafuqishëm janë për të reaguar. Aq më nështruar. Aq më të nështruar. Pse? Sepse ti kur mendon vetëm për hallin e bukës, ti s'ke më luksin të mendosh për lirin, për mediat e kapur, apo ku diun për Megonigalin, apo çfarë do tjetër. Kështu që në këtë pikë, ja do vi unë te gjykutaj. Ajo që njihet kështu si litari i bukës, thonë në këto si metaforë, pra atë ka lidhur me bukën, ai, me bukën e gojës. Po pjesa tjetër mendoj. Po vetë ka lidhur me bukën e shpjegoi zoti Alizoti, pra që nëse i jepet popullit gjithkohës ushqet me estradë. Tallava, estradë. Po pra nga ana tjetër kemi politikën e spektaklit, e cila e boshatis politikën nga kuptimësia, pra nga logosi, nga mesazhi. Politika s'ka mesazh. Pse s'ka mesazh? Sepse ka vetëm spektakël. Spektakli zvendëson realitetin politik, zvendëson iden, zvendëson politikën morale, praktike. Tani, në këtë mes, po unë duhet të them dhe i gjë që dja them për sfit dhe Alizotit dhe këtu ka faj dhe faj opozita, sepse dhe opozita cila s'ka pafsim... Pse vulgarizon dhe që? Unë do në thashë, përmena gjithë to. Opozita i vulgarizon. Ti doj që ta lënjë të vërdet, ma thashë unë. Viktime opozitës. Unë edhe lëmë për respekt. Edhe votat i blenë opozita e pushtetit e Meramës. Për respekt unë edhe lëmë, po kjo është e vërtet. Dhe është një nga të vërtetat. Nuk thashë që kjo është më grëzër. Ky shpinim i mos le të marrë. Atje do ty do të daj fjalën. Ju duat ngjecim të opozitës, se janë të përplasja. Gjenc, më fal. Tani opozita nuk ka faj fare vetëm mes me që ushtrua kjo. Mos ta fusim opozitën në skenë kjo, se është më e madhe. Por s'ka faj të thotë se ai Vladimir nuk të gjë, më tash. Jo, ka faj se nuk i motivon njerëzit, pra, do të thënë, se unë besoj shumë në fund. Po të paktën të dalin ata që janë të djathta, sa ata s'dalin. Te bashkia 200 vete. Si ishin 200 vete bashkia? Jo, ata duhet të bëjnë. Lëre, ta lëm për një moment tjetër të debatin. Po zvijon, pra pse zvijon? Se unë jam i tradhuar nga këto opozite. Pra zvijon. Ta lëm për një moment tjetër të debatin. Po mund të ka pa them shumë si. Merë edhe kështu, po unë kështu mendoj. Mund mendoj gabim, po unë kështu mendoj. Kjo si mendojnë gjithë shqiptarët. Pra i takon Juve të na bindin edhe që shiko, ne kemi se vazhdim të punë. Po nuk është kjo tema sot. Ti do të bëjmë dëm juaj që e pini duanin. Me 2 minutë në mënyrë direkte. Gjukutaj, ti si jurist, ke parë element që nuk qëndrojnë të pasakta juridikisht në këtë reportajin e Raj Treshit ku flitet për korupcionin dhe lidhjet me krimin? Neve nuk duhet të rëshkasim në këtë emision që të quhet jeta dhe vepra Edi Ramës. Qofse ne kemi qartë këtë, pastaj do të referohemi drejt. Il duce a sempre ragione, ka thënë italianët në luftën e dytë botërore. Rama gjithmonë ka të drejtë, do të thotë ky sot. Duçja jon. Duçja jon. Po. Jemi në këtë situatë. Pra çfarëdo që të ndodh, është faj ojrajt, lekta këtu, se këta këtu i ka kështu, i çon dajt i bie poshtë, nuk ju thot ku jeni, i thot për sa vjen. Domethënë llogarit kohën, për sa vjen, nuk diskutohet që do vi. Ashtu. Tashi që të vim tek thelbi, thëmbra e akilit të gjithë sa historie. E para njëherë unë jam i bindur që asnjë politikan shqiptar në këto 30 e ca vite nuk e ka fituar dot luftën me median. Sot që media, një pjesë e mirë, është e kapur, kanë fituar pak terren me median, sepse ca janë kapur nga pushteti, ca janë dorëzuar vetë në komisariat, se kanë parë shokët që kanë përfituar. E kupton? Janë joshur, jemi në këtë situatë. Por, nuk kap dot rajin. Dhe atë betej Rama e ka të humbur që sot. Edhe është grafja që bërë. Ky, unë nuk e di kush e këshillon atë njeri, se burë, si them dot, sepse ai nuk është identikiti i burrit, se përdor fjalën burë. Gjithmonë përdoret ajo që ke munges.
Shumë e kishte përdorur. Ke mungesë kalciumi, kërkon të hash ushqime që përmbajnë kalcium. Ke mungesë hekuri, përdor ato ushqime spinaqi. Ngordhin këta i s'kan hekur. Po, ngordhin këta i s'kan hekur në trup, ngordhin të hanë spinaq, sepse ka hekur spinaqi. A kupton? Pra, mungesat e tjera i mundohet ti shëci si produkt ti ti. Është lloj fabrikës. A kupton? Mi po këto kë shkatron tregun. Dhe ky pra pyetja që ne duhet të shtrojmë sot është çfarë ka transmetuar ai?